Më thanë mu futën makinë. I thash po vinë kami, thash s'u njof ju, i thash une. Thash ku është e quni, tha është lokali, të atje ke shishat. Shkoj ke shishat të në Olex, vinë këto më ndjekin për mrapa mu, kur si ishte ai shoku aty që mori në telefon, u ktheva për shtëpi unë, edhe më gjytën këto mas koke mu. Nja pesë vetë. Ane tani pas a kap shteti, po këtu në Angli pas ka një gjanë, kur i arrestokan të merr kanë telefon. Se di robt. O kla e gjesh shokun tanë. Po. Në gjesh shokun. Mrapan. Nëse do me më gju, më gjo, nëse s'do me më gju, vazhdo bësh të bësh. S'ke nevojë me ofendu kërkan edhe me të ofendu unë, s'ke nevojë me ofendu kërkan o vllai. Ma mirë 10 veta më live, kam hup 700 akaunte. Shpirtin del ma pas një akaunt. Pa ja punë. E, po bllokohen o Klaj. Jo, ai mi nuk bllokohet, bi, shi qap ta shpjegoj si bllokohen akauntet. Po i ko Albania, mor të shifsha familjen se ti je, ti je naj kurv si të kam shit, kam lënë në rrugë, më të shkërdhef sharop se më nxive jetën e më nxive, po shko shkruju, ore shko shkruju kunetve, o shko shkruju kujdo më të shkërdhef sharop se na shave trapin. Shi pak tu Alex, shive të në shok të mi që kam hangër kam pi 2 vjet, a i bi tjetit mas koku kur e ke shok tjetin kështu, shive. Prit. E thu pse sha, thu ti, unë sha edhe të fajshëm dhe të pafajshëm, ja ça më bëjnë mu. Unë i tap pi birra, a kupton, shive sa veta janë. Vin 5 veta, më bin mas kokës që s'i kom pas borxh asnjanit. Nese, higu kja. Këtë akauntin që e kam tune, po ta dush, ta jap. Po më bllokohen, o Klajt, më bllokohen, o sa më vllai, tha i Jo, mirë. jo, ki nuk bllokohet të bish, nuk bllokohet, se unë e kam hap me dokumentacion, e kam me kartë banke, e kam me të gjitha unë. Dakor? Nëse e do në ke gati, bish e ke me nivel 26, është ato leksi i kam gjujt, unë kur të bësh boss si të kapish zara 66, bish me mi dhanë. Edhe, kur t'i kapish 66, s'po të them tani, kur t'i kapish 66. E kam lanë, o, Klajt, bonja një vit, e pak, e kam lanë vigjozin, a mla e lash, nuk e di, rëp, me të kalzu bërnore, jo me bo mu hap bidhsh. Nuk e di, shtash. Para një 4 ditëve, mori një shok në telefon, e shkova, po nuk lu bigjoz, e i ma zarat aty në zyrë të vetë, edhe më tha mu, o zia, hajde t'i hedhim zarat. I hedha, mra jek jek. I hedha prap, mra 4-4. Dy herë kam hedh zarat, dy herë më kanë ra jek jek 4-4. Gjashtë gjashta, se kishte menën hiq për ka Alex Visha. Arroj. Njëre. Rëp shpije. Më kanë fikër kletë, rëp të shpisë, mbi gjozi më ka fikër. Kam mytë. Jam rahat stash. Okej. Kam bën. Atë ka bo vaki o gjiu, për shembull, me të dhanë ty, me të dhanë për shembull grupi që je duke lujt aty për respekt me të thënë no, Alex. Gjysë më të mrapsh ose ku di gjë. Qa thua se? Qa thua se më kanë zhitë ka 500.000 euro borxh aty thua. Aty pralla. Po je më rëp të motet, po ka në pjesë sa me më zhitë mu 500.000 euro dhe 1 milion euro. O, o, Klajt, mirë, Klajt. Po mos i jep më shok ti, se ai që të zhyt nuk ka shok ti, as të do të mirën, se një qa bixhozi, një bixhozi nuk të që është bixhozi me rregulla nuk të zhyt ty o bir. Sepse ti ke hup nga emocione dhe se kontrollon vetën, thu hajt nuk ka dhe këto dhe hup dhe të tjera. Një qa bixhozi tamam nuk futen borxh njerë. Sot të zgjidhë, ti se ma beti, po, she 2000 pound, she 5000 pound, hidhe dorën e funit të shok, po re, po s're punë. Kam njoft një djalë tonë, në rrjetet sociale më ka respektu. Edhe ra rruga për Itali. Në Itali kam të burg me bo, Klajt. Shkova që atje në Lago di Garda. Kisha një do cash me vete. Për çdo gjë. Më thot ky shoku, hajde ikim, thot deri filan vend, thot se për robt janë do të jem, kanë respekt fort. Hajt shkum, ne, kishte pija aty. Ma tonë ne kishin të, ishte një dhomë e madhe, kishte një dhomë e madhe, rëp sallë. Nja 5-6 tavolina pokre. Edhe në Verona jam kanë, o, Don, Donald Lleshaj. Edhe ta ajo, edhe ta ajo jam kanë të pokri. Që aty e kam pas taku këtë djalin, këtë babajin e Vlorës, më duket, po ka qenë në tavolinë tjetër. Nuk kam qenë në tavolina u lutë. Mm -hmm. Edhe futëm aty, vllai, pa më njoft pa kurgja. I thom burrit huj, mos më jep mo se 50.000 euro. 30 euro i kisha cash te shpia, ku e kisha marrë Airbnb. Edhe i thom mos më jep mo se 50.000. Thash 30 ja jap, se i kam cash. 10 i heke prej banke, i bëj 40, 10 i mes borxh, kur t'i në Angli, kadal kadal presin e ja u jap. Vazhdoj të luj të Klajt, shkova 145.000 minus. Ka ardhur Diani prej Rumanie, e më ka marrë, më prej tavoline, dy ditë pa u qu, se unë luj fort e adhuroj bixhozin o Klajt. Vdes, kur të më futësh aty, unë ka e leje kush, ka de kush, e hupi, më hin shejtani në bark. Po. Se kontrolloj do të drejt. Ka ardhur djani prej Romanie, e më ka lëshu bej e rrufe, më ka marrë prej tavoline, kena shku në Romani. I kam dhënë burrit huj pata met 50.000 euro, ishëm tu u sjell, me qa telefonin o xhi aman, o xhi aman. Sa the ti s'ka burrni, ka burrni, ata nuk e gjejmë kurrë. As burrnin, as pa burrnin, se kretë thojnë ata që e bëjnë vetë njerëzit, ju duket e drejtë. Por me drejtë jam konë unë, sepse kur jam ulë në tavolinë, e kam thonë mos më jep mo se 50.000. Jo me më zhyt 145.000 pa i njoftë se kush janë e kush s'janë. Njerëzit të marrin qafë, duhen me të bon leven e vetë, o vlla jem. E ngjove. Nuk ka njerëzim sot o Klajt. Njerëzim ka shumë pak. Shumë pak. Njerëzim. Ka njerëzim. Dhe ti do drejtësi në TikTok? O Noel, që kua Noeli, me Noelin këna shku. Noelin e kam njoft TikTok. Nuk ka, ka hik njerëzimi o Klajt. A e ke vu re ti? Okej, ma thuj mua. Shto që në të bashkë bisedu. Ti merre njeriun më të ditur, fute në live, kanë minut 10 veta në live, 100 veta, 50 veta. Merre një që shanë, i shko, i shko live 20.000. Po pse o Klajt me shku live? Po karë kena kret o Klajt. Me qi kret e dim se sa mëso, sa ne llafin e parë, qifsha e mësojmë gjuhën shqipe. Pse kena në gjuhën era të shame? Pse o Klajt? Se s'është njerëzimi pra. Vin tu, më ofendojnë. Okej, më vlla, më ofendo. Po pse? Jo po ti e ta bo. Po jo bre vlla se s'jam ta bo, kape i fakt, gjeje faktin, ma qit o vlla, çdo lloj fakti ma qit. Qit ma e plas ma në ftyrë, se derisa je tu më sha, pse s'po ma qet edhe faktin më vlla, qit ma plas ma në ftyrë, se ti s'je tu më mbrojt, as kërkush nuk a tu më mbrojt, që i që të sha. Plasja në ftyrë, thuj shta e ke bo gabime, ta bofsha, ta kthefsha, e njerëz janë njerëz, thojnë bravo i qoftë. Kështu që s'ka njerëz më Klajt. A, a di kush do të jepish, ta them trosh, nga tiktokerat? Vetëm Klevi o shoku don ty. Ai të sha, ku dëgjon ça bën o bisht, a di sa i sha për ndoshta për gabimet e tua, po Klevi o të don. Rob, ai s'po na ngjon këtu, po për kokë të familjes, që se don o bisht. Klevio, Klevio, Klevio më ka ofendu i herë. O, Nuk e të kam ofendon një ofendu. mjera, po dallaj, po ty të No, don. no, më ka ofendu, më ka ofendu i herë edhe ka ofendu vetën e vet, jo mu. Bravo. Se ne, në gjuhën shqipe, e thojmë kena hongër buk. Bashk. Jo po, jena t'ja lon ati, jena t'ja lon ti. Unë seriozisht, me ka ha buk, ma sha nuk e shaj. Se kam hongër buk, më sha ajti. E kupton? Unë them për një që don, le qa bo kleve, kleve kapin 5 minutë të vetë paranojet e vetë jam dakord më vllai bo kreta, çan, ti bo Djali ka gjitha, qenë po gjeni kur fare depresioni do atëherë do shapën vetën e vet, o vlla, duhet ma kuptu njërin. Po ke, Duhet ma po tani kuptu ka njërin. minutet e vetë dhe ai, po klevja të don në shok. Për zotën, ndje më kanë të, par dje më kanë të burgu. Unë tërgoj realitetin, pavarësisht se ai bën gabimet e veta se normal, qa të kalu klevja më shok, e di shpirti ati më bish. E di që do t'jetesh me Xanax, o Alex, t'jetesh me ilaçe. O të kuptoj, o Klajt, të kuptoj në ty, o Klajt, se unë i kam pasë, më mbojnë tak, unë ju bëj meme dhe blok. Por zotën nuk flas me njerëz në privat. Por zotën nuk flas, o vlla. Ore të dalin këto më burrë dhe si jam prish me to. A kena ne bashk? Që, nga shtar si kena hyn live, ndoshta na hec muhabeti, ndrojmë numra, ham, pim, krejta, vazhdojmë jetën tonë 2 vjet, 3 vjet, mas 3 vjetëve do prishëm unë e ti. Po qiti mu burr biseda. Qiti bisedat për ka fola pis, për ka s'fola pis. Po kaq shumë mbrojnë mu njerëzit për ka fola pis, e ka s'fola pis, edhe të dalin e më ofendojnë, e dalin të shkrit në për private, e dalin të folë në për sene. Unë i lidh gjanat o Klajt, qa flet ti, qa flet ai, qa flet ky tjetri, qa flet ai tjetri, se njerëzit kur janë shok, nxjerrin stomakun, sepse e kanë ata, mrapa në prishen, marrëdhënie. Kur prishen vazhdojnë e qitën senat. Edhe e lexon njerin do sa do që thojmë ne, Klajdi është urrejn, Aleksi është urrejn, tjetri atë urrejn, tjetri atë urrejn, diçka është, se nuk del nga imagjinata, fantazia kot. Nuk Valla del. në Alex Bisha, kush jeton në errësirë, pasha Allahun nuk rrin asnjë gjë bish. Po, Para po, të Zot. Po, Ta mirë, kesh valla. për me, gjë sekond, buda, gjë ta kesh për me njerëzit e kurum në për spitale, vallajn, për atë Zot flasin çfarë i vjen për menje, jo çfarë krijon TikToku, po çfarë i vjen për menje beton të madhin Zotëre. Njerëzit që kanë kalu spitale dhe mjekohen me ilaçe, vallajn i flasin çfarë kalojnë, jo çfarë thot rrjeti. E qa e bën men këto si du me bë tip intrigante dhe tip zgjuash në për TikTok. Po për zotin tërgojnë realitetin, në Lex Visha. Vallaj, ndi as shumë gjana une, pri këtine kam marrë vesh as shumë gjana sa për zotin e madh. Vallaj, me i fol une nuk e mëson askush. Për atë zot. Kanë përdor mu, ma munu me përdor mu me shumë intrika të tjerëve, se hajt Klajdi e nxjerr, hajt Klajdi e bën, e qet TikTok se nuk ja pret truni. Ja fakti i parë tani për është Lazari, para ca ditësh më dha, Aman. nuk po sha jo, po sha ore më dha. Po vlla, po nuk kam qef të folim emra kur Jo, nuk sha jo, po të tregoj. Aleksi Klajdi. O vlla, jena të bashkëbisedu Aleksi e Klajdi. Okej, më vlla, po e për shembull, ajo Nuk si na muj ka o vlla, pas se shok. vazhdo. O Klajd, për zotin vazhdojmë dhe më koka edhe më kapin krizat. Okej. Vallaj sa edhe natën 4 sabaj, 3 e ju shkiti unë, edhe unë jam pak si kështu. Më kapin krizat e s'më zë gjumi mo. E kuptoj, po jam të thanë që shumë njerëz përplasen mënojnë se bin ke unë, bin gjana mu, që unë fela nga që unë jam budall, si puna, a ke pa kostin? Për shembull, ne po llogarisim emra tjerë. A ke pas i shane me fise, me shaj shan me për shembull ne shajm individ për shembull, kurse ai shan me qytete, sepse e fryn, se budallent i fryn o Alex. E kupton? Se di, bro, për zotin se njoh, nuk e njoh. Po ha pra, për shembull ti shpjegoj unë më vëlla. Për shembull Klajdi, unë jam njëri pa njëri, mu s'ka çfarë bën, unë si mrem spat, si mrem atë si mrem spat, si mrem lopata, si më bën enimi të shije, të bish mu po se bravo dal prap të shaj. 100% rëp. Po pra, unë i dhoj e ke. Po, 100%. Po se mund të s'ke. Po rëp të E ke vonë, ta e sigurt, kot për shembull. Rëp ta e kot. Ha. Ti gjuj, i gjuj ta bëne 3 ditë famë. Ti unë për shembull 3 muaj s'nda ma unë ty, atë 3 ditë s'le më shiu ti atë famën e 3 ditëshe. A kupton? Shto e ke të mirë Alex Visha, bravo të qoftë dhe asnjë njeri s'ke godit deri sot, se ke pas mundësi me godit Se ti godit jo. O Klajt, pse ti goditi? Për famë, ti se ke bo këtë gja. O Klajt, po, a e ka... Mu më shaj si Alexer, okej. Ba. A kam hynë me ja dhanë mundësin dikuj tjetër? A dikush se më thot prej tuit këti interneti, bravo qoftë je djali mirë. Po ashtë edhe dikush tjetër se thot këti e bëthshirë. Pikërisht. Po normal që do të pranu, a kena hynë? Ha. A kena hynë? Kena hynë së tash plak. Unë pata 3 muaj nuk hyna, filloshim prap shashit. Shtash mbrapa thash do kthehem ma keq, do kthehem fuqishëm fare, pasi kanë puna që s'e di të më lanë rahat. Po pra, a kishëm, ti a ke pas mundësi me rraf njerëz dhe me lek për shembull, me shoqni, e ose me lek për shembull për famë? Ta zëm, mi zën disa persona, a ke pas mundësi? Besoj që 100% po. Pikërisht, pra se po e bëjnë tjerë të është shoku, a kupton? Po e bëjnë tjerë që si kanë shoqëri dhe hapat e tua. Ti një zarë, i thua ti zarë, ti se qiva motën se të zarë, zot hedhi sët, se do hedhi këtë najrë sët. Edhe maroj puna. Një lojë të madhe sonte të bëjmë story në Instagram, kena lojë aman, hajde krejt, vin, maroj punë. Edhe mos më pas asë lek, heqë lek prej TikToku i gjuj dikuj me 10.000 euro. Bravo. Se ke boshe, Na- ti kanë bo veç për famë. E bëj, po s'ka çka ta bëj, pse ta bëj? Ore fajet janë të mijat, jo të njerëzve që shoh. A i di ku më dha më Klajt? Dhem, kur më shajnë ndo njerëz se seriozisht i kam dashur, i kam respektu me zemër. Që aty më dhem fort robt. Më dhem fort. Fort, o vlla. Që aty më dhem robt. Më dhem fort prej do njerëzve, që shumë njerëz në TikTok nuk i dinë fiks sajnet se si janë, edhe unë nuk kam qef me fol as me emra, as me mbiemra, as me kurgja. Shumë njerëz vinë këtu gjuin kur nuk mrapan, morin, shofin dika tjetër, vazhdojnë e hynë muhabet, njifen ke live-et e mia, edhe ban shok gjatë jetës, se ke u bon 5 vjet të ne, edhe gjatë mujve kështu kalojnë edhe vite, bën shok e i thojnë njëni tjetrit, i thojnë, e, mos ju mo të Aleksës se të kam pa mram sa atë pjesë djalë. Mrapan, ai nuk gju mo, vje ky tjetri i gju. Edhe merr mu, thot ai, e, thot ka gjujt filani. I thom, no vlla, qa ki, o vlla. Se unë për shembull, edhe kur luj bixhoz, jam njoft edhe me shumë bixhozxhi këto klajt, këto që gjuin, luajn bixhoz edhe më ka tërheq me shku me lujt, i kam thonë, e, a ka lojë të mirë, po, kri filan vend, po. Kam ardh. Kam shku edhe në Itali me lujt, kam shku edhe në Belgjik me lujt, kam shku edhe në Zvicër me lujt. E jam njoft me to, a kupton? Edhe më thot shtashti, o vlla hape pak telefonin. Si është sa i pa fytyrë është filani, thot, po mu më ka thonë mos me gjujt të ti, thot, e gjujti prom 300 këty. I thot, o vlla, më leni rahat, o vlla, e pse ja ke leju ti me ta thonë filani që shtë? Është njani prej ty neve që më tha, mu është qëtu, tu na pa. Dhe i thom ati, pse ja lejove Klajdit me të thonë mos gjujt Aleksit, ose mos rrit e live Aleksit. E ku u njoftën? Te live Aleksit u njoftën. E qa do ju bësh? Ha Unë kam 8 muaj Alex, në tik, kam vi, po bëj vitin që një lule. Fal, se do ma thonë dhe i gjohë, më fal. Se jena në qëtë bisej. Qohet tjetri, më respekto mu, ka i farë moshë, para një 3 vjetë. E ka i farë moshë dhe kishëm, nuk më respekto të 10.000 pik, 5.000 pik, s'ka rëndësi, rritet e live po kishte një farë moshë të madhe. Edhe kur shkru të ai direkt ja ipsha vëmenjen sepse ishte 56 vjeç më burr. Para 3 vjet, va? Se po kujtoni ju për këtë kanë se ç'është të thoni. Edhe shtashti rritet e live jam 5 orë, 3 orë, 4 orë. Ishte njani më ofendote mu, më shatë e kretë. Aty i pat vdek baba një shoku tonë. Unë shkova komentova, pa e kishte akontin privat. Komentoj edhe ky plaku. Okej? Ky burri më shumë, se si i thoni, o e vraja, zio. Ky burri më shumë. Edhe i bëjmë ngushllimet atij shokut tonë. Mas një 4-5 muajve, Shofu emrin e atij komenti, emrin e atij ai koment me emër tjetër që më shate mu fëmijët. Është e drejtë kjo, Klajt? S'është e drejtë i qifsha rob. Unë t'jipshëm vëmendje, unë kishëm shumë respekt, kthesha përgjigje, unë munosha mi kthy përgjigje, si ishte në një bra mi u lëpi, mi i shku mrapa, si ishte në një që kish miliona. Nuk ishte bre se këtu veç lëpirsi, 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 lëpirsi. Edhe një herë, unë jam i vetmi njeri që shaj në TikTok, a kupton, unë s'shaj as me të vdekun, as me fëmijë njerë. Këta e dinë gjithë TikToku më njohin. Unë kur në jetën time që jam TikTok, O Noel, nuk është për ty, o Noel. Se më dhe për ty, o zemër. Unë për shembull me fëmijë, me të vdekun s'shaj asnjëherë. Bën ma follow Noelin, o Rizvan, pak. Bën ma follow për burrë Noelin. Ti e rop më pidhe burrë, se të kam thonë një herë, më bën njerëz, se sa të më bë follow o vlla se. Se desha me të foto Noel, po nuk bëhet, se e ke privat më duket a qa e ke ti, se s'më bë me ta quzi. A kupton o vlla, po edhe me ofendu o Klajt, në gjë e zion tanë. Për zotën, ke krizat e tua, o daj Agush. Nuk e kam për krizë, o Alex Pa po Visha, jam me follow mërz. Agën Agush. Nuk e kam për krizë, më vlla, po zoti më kanë mërzit jashtë mase, pasha Allah. Mërzitesh pra, të kapin, të kapin, se më kapin e Po jo se më bën blok gjithë më vlla, përdoren gjithë më bën blok gjithë më shok, as ti se më futi më shok live. Unë për shembull s'kisha menu kush e futi në live më me ty, a kupton? Që nga hiku Klevi, se t'ishte Klevi o hajt. Se i vetmi njëri që mu më kupton, a i vetmi njëri që i kena shok të përbashkët o birë që kena pas, unë s'kam shok mas, unë jam vetun, që ku nga lunë depresion janë zhdu krejt shokët. Dakor se krejt që ato që i përmend me emra ty, e që i njeh ti nëpër Shqipëri dikur, më flas për këtë TikTokut, po që ato që i ke njoh vite ti, më përpara, të gjithë shok përbashkët i kemi, ose ato që i njeh Klevio. Po unë që kur hika nga trut, mu largun të gjithë, se mos i përmeni emrat dhe për TikTok, se dënja paguajnë lek, po mos m'ju dal emri, ti e din këtë gja. Dakor? Edhe i vetmi Klevio që vetëm ai mundet O Durrës, po s'ka lidhje më burrë se s'është do më shaj prap, s'do shaj prap. Jo, jo, s'shaj prap, s'kam qenë të shaj të fare, o bish, ma kam bërë trike që që të kam shaj. Jo veç ti, po të gjithë ju kam shaj të bishë. Work light. Ua ti zotni, unë kam unë kam videon aty, mesazhin. Mos mi kujto, bro, të kam vlla, du Okej, okay, por të realitetin është shumë, ti për shajt, a kujto se ore, po, më a ti për shajt, po jo më sh... ore, nuk jam as kar unë vlla sa më nen populli, ore, jo. A kupto se s'mund të shaj tjetrin ashtu unë, ore, ti zotni. Po thjesht më iku truni se të gjithë më erdhën te live Të gjithë më merren më lanë, a kupton bën blok dhe unë u stresova Alex. O Rizvan, ai ta bë follow, a Rizvani këtu o vlla Noelin, o Rizvan, ai të ma bë follow o Rizvan, se s'janë tu bë akaunti me bë follow o Rizvan. Janë të thanë 700 herë më burrë, o më thuj ta bëj, o mos ta bëj, të paktën e di, ju thom njerëzve, deri kur të lirohet akaunti me telefon tem. Ta pranoj o vlla e ka privat. O Noel, pra, pranoj e se më zive jetën. Hapi që të më bësin, gjerën të ma shumë më për minutë, se se shojnë me ty tani vetëm e shenë më burrë, më shmenën. Ma bllokun telefonin komplet. Të shohim me ty se këtë që se kush live në bive kush më shon se çeke me ty. O, po klar. Sa e drejtu ku kush live nga unë mas Allah. Era parë që erdhe ti vazhdu këto. Tani o Alex, që veç ja kima be, se theti lepirse lepirsa, edhe mu kam di orë që shkrynë këshune. A kuptan. Lepir, unë e shkoj lepir mas i gjë, disja ma beti po. O Alex Visha, fali, fali, mos i fal 50 burrën i pash hasem që janë në rregull nga trut. Me të shajt 500 budallen, thuj hik, thuj se jeni kretë fort. Natën e mirë kam aru historia. O, më shajt, Hajde. O, ta, më shajt, zajmë. Hajde, O, të je bel, bel, mër. Po, rob të je bel, bel, mër. Po, për këtë zotë. Hajde, hajde. Të marrë të i ra, po deri budallaj, rëp të motrat nesër, kishte prapë bilbile, prapë i bie bilbilit ai. Ai tjetri. Kurse ai që ka men, e ndjen erën e nuk i peshven ma. Në mu. Go për zotën, më klaj. Një e zion ta. Maj nervat. Edhe kur janë padrejtësi, maj nervat, s'ka gjë, se do dalish keq me publikun, edhe ti do të thush të vërtetën, maj nervat, o vlla. Maj nervat, fike live-in, varikarin, 100 veta, rrish aty, 10 veta, fike live-in. Rëp të Alex Visha, t'ikën trunin me bësh gjej se Fike live-in, shko biri murit me kokë, bam. Po ti je njeriu ma i degjenerum në ti jesh këtë botë o bish, të hish, të bësh be, për shembull në rren o bish, po flasim përgjithësi. O le njerëzim, o. Unë atë ro më vlla se mik truni më shok Po se ti ti. drejtësi s'do marrësh TikTok, harroje drejtësi s'do marrësh sepse njerëz e ke pa krejt e shajme Edi Ramën, krejt folin pis për ta, po krejt e du në vendin e atij. Jo po unë s'du të bëhem, po s'du të bëhesh se s'e ke mundësi në burr. A e ke pa, are që i fsharop se je 37 vjeç e burr. Je në Shqipëri, sillesh ti për Dibër, e zam Dibër, po a marrim Kuksit se po thojnë o tu fol për Dibrën, unë jam prej Kuksi vet, del më gjash kaq ti në Kuks, vje burri huj me Benz, thot ai tje, thot njani u rob qa Benzi, thot ai tjetri, a më vari karin se 50.000 euro bë. Ati i hajnë atletët janë tonë, gjithë se kush ka gjykimet e veta, para gjykime, këtë mirat e veta, dikush të lavdërot, dikush, sepse s'është jeta e shijushme, po ti mos u bë si ato. Ti mos u bë. Vuj, vuj sa më shumë, Po deri a e qa hapë buj, të po mos e kam, kam, kam na E 15 ke vjet zef këtë burr. rrugë. O qa E të ke bëj zef, më shok, qa të buj marre, se kam po e kena 15 vjet që zef vuj pra këtë rrugë, o burke. zemër, e kena zef këtë rrugë. Ore kam E kena 15 vjet zef. që i vuj në burke edhe 4, 2 vjet poshturave të Londrës, ka 2 vjet Po Itali, s'e ngjum 3 pra vjet as babën as nanën me Ka shku të bëj në ma shkollë. më shok, se më plasi tamë, janë bërë gjithë kile njëri herës. Po s'e ngjum pra as babë, as nanë, me shku në shkollë ne. E zgjodhëm këtë rrugë ne që fëmi. Mbase dikur si pat mundësi. Unë kam bajt hallet e tjeve, nuk e zgjodha këtë rrugë në shok, se rruga që kena zgjedh, kena zgjedh, kena, kena shu lopët të hëngër misrin e, misrin e filanit e jazhin e filanit, kur kena zgjedh atë rrugë, nuk kena zgjedh këtë rrugë TikTok, o Alex Visha, mos ja qirë. Ajo Tash rrugë bom që kena pjesa. zgjedh ne, ajo rrugë që kena zgjedh ne, kur na kapshin dikush për veshi, i qoshim delet mi hëngër jazhin, e mi hëngër misrin, dakor, nuk ka qenë kjo lloj rruge, TikTok, kush gjën Po më që shumë, e kush hapet bis më shumë. Kupton fiks, veç se s'duhet ma normal që të kap radak, ja vlla. A keni pa edhe unë sa i bezdisshëm jam kanë bë, ka një 3 muaj ku futsha 5 minuta, 10 minuta, ba me fiksha live-in, po nuk e meriton një 300 vetë ashtu se meritojnë atë përgjigje nga unë as me më patu kthysh ashtu. Unë e kam ba po stafat vej, po nuk e meritojnë shumë njerëz. Të mijt jo. Sa i ma ka fal jetën e vet, Po, unë e kishte, çdo s'ka lidhje se Fatlumi se meriton. Shyqyr se Fatlumi se meriton. Kam shku e kam taku, nuk është gjyqës. E kam taku edhe në Zvicër. Ke qef me net edhe me ta. A djali i ri, djali i mirë. Burrnor, me të ulë në tavolinë, me pas qef, ma e pas në tavolinë, se me të hynë muhabet e me të bo si, si këllëllej karkaleci. Shky Fatlumi. Shumë njerëz kam njoft prej TikTok, se këtu është ashtu, si ta shoh në një me nivel lëpirë si ati, jo, është djali mirë, djali mirë, bythqire, bythqire. Ore këtu në TikTok o Alex, unë kam pas një tingri nga, një tingri nga Amerika. E kam njoft TikTok që është unë, super leke djali. Ai më ka gjujt bi 25.000 pound kështu në TikTok, mi ka 45.000 dollar mi ka gjujt TikTok. Edhe një 50 mi ka dhënë cash. O ku i ke shu gjithë të lek, o plak? A dhe te Po lupi po që po shiko në Shqipëri o Alex. O ku i ka Shqipëria, këtu si kam majt unë. Unë dhe leka që mi dha i burri huj, unë kam i gja Alex. Unë vetën time lek cop cop. Po njerëzit e mi nuk i lajmë në rrugë Alex. Kryt zoti. Dakor? Edhe më ka morë Semi Dubai, kur më ka atëherë, kur ka bërë Semi, më ka thënë, ai do lekët për rregullu fytyrën, i kam thënë mi çon në shtëpi, i kam thënë. Nuk i marrë Alex mi i lanë këtu në nëpër flatë të Londrës, o Alex Visha. E nëpër flatë mu që më kanë shu, më kanë shu shokët. Dakor, të hecë krejt aktivizot tru, se ngele vetëm se unë bëj burgu Alex. Rri myll, unë një orë dal jashtë. Edhe një orë që dal më kapin, më kapin 4-5 vetë aty me kazma me lopata. Edhe... Që e të thanë, vërda? Po, rëp mund tje, për zotin e ma. Ja, si që ishe kishe më ka gjujt mu. Ja, ki që më ka gjujtë Alexa këtu tani, si qeshen ki? Mu shteti mori telefon se kanë arrestu ki që ka të qesh këtu, e pasën kap grupin e këtij, tani. Qa të bëj Alex nesër, shke ke komercial të që nej pizza dhe nej paketë dhe ti fali? Si me nati? Vallai po. Unë bëjmë si ti i falë. Nëse e kanë arrestu ka një Shikoj që do me ndodhë me shku nesër komisariati, Me thonë jena kanë të pim, jena e shok, ato të pim, unë i pim, Jo, mër, jo, janë kalamaj dhe themën, jetë pim ato të pim, mund të janë kalamaj këto, po shiti jashtë grushtet e O, këtij jo, jena kanë pim se ligjit ka, nuk mund është me folë që është veç që është në rëp, jena kanë pim, jena shok, njif, në është në. Nëse i ka shku keq, qështu gja e mirë, s'ka ma mirë, o Klajt. O Klajt, mu gatru, gatru na kret. U s'jam gatru me njëri, o Alex, o shoku im që shiva, këtu të komentu tani e quni. O shoku jo të Alex, si me të morë tani ti, sa njerëz të dun të keqen TikTok, a dun shumë njerëz, ti e din këtë e dim ne, e di edhe Zoti që të run. Por s'u afrohen. Gjo pak mu. Po pse bre Klajt, më më dasht keqën bre ropta, çka e shi keq jam, më kallzo drejt se Po ti sa thuj puni drejt. keq më vlla, po shi si rriti? Ha? Ha? A u bon 10 panda ti lart tani. Tong, sha, themi. Pa për shit punë, o Klajt, ropta. Po për çfarë bish? Po mos bën ti 10 panda tjetër i vesh di lule ti këtu të met kush me ti me lulet e tua? A të bën 10 panda ti atje? Uro, pra moj. Ha. Ja, në gjë, më rëp të shpisë. Please, Yes. you come and talk. Kam. Jo Alex, vi erdhi policia prapë të më. Comes in there, innit? Ika, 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 se më shive në onën, ika.